Në Elbasan është testuar këtë të martë sistemi votimit elektronik. Ky qytet është një nga zonat ku do të votohet në mënyrë elektronike në zgjedhjet vendore të 14 majit, bashkë me Kamzën dhe Vorën. Këto janë zgjedhjet e dyta ku eksperimentohet votimi dhe numërimi elektronik. Ka siguri 100%, pajisja dhe sistemi i ofron të gjitha garancitë, as Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, as kompania e cila është prodhues e këtyre pajisjeve nuk ka asnjë mundësi për të verifikuar mbi votën e qytetarëve dhe kjo është më rëndësi të theksohet pikë. Kur e komisioneri i Komisionit Qendror Zgjedhor garantoi se sistemi është i mundur ndaj sulmeve kibernetike. Janë 100% të sigurta nga sulmet kibernetike sepse këto pajisje nuk janë të lidhura në rrjet, nuk janë të lidhura me internet gjatë procesit të votimit, prodhojnë raporte të cilat i marrin dhe përfaqësuesit e partive politike, një raport me rezultatin e votimit printohet dhe depozitohet në printerin, i cili është i lidhur me pajisjen dhe është i vullosur me kode sigurie. Pajisja është e thjeshtë në votim edhe për moshën e thyer dhe nuk lejon votimi familjar. Përpara makinës mund paraqitet vetëm një votues. Për këtë testim në Elbasan janë 3 pika, në bashkinë e Kamzës 2 ambiente dhe në bashkinë e Vorës 1 ambient për të familiarizuar. Këto pajisje do të qëndrojnë deri 4-5 ditë përpara ditës së zgjedhjeve, kështu që operatori i votimit Dardan Bardhi pasqyron për Report Televizion se si do të bëhet votimi elektronik në bashkinë e Elbasanit. Tarë do vinë të bëhet identifikimin që cilat pajisjet nuk janë momentalisht. Mos i verifikohet gjithçka, kur komisioneri jep drejtën një shile që qytetarët vinë të votojnë dhe ne zgjedhim lojtarin, në qoftë se personi ka zgjedhur pa dashje, ekziston mundësia që t'i japin ndryshë. I japin ndryshë dhe pastaj jep lojtar tjetër, pa zon, i jepë konfirmim dhe qytetari ka votuar me sukses.